Surja Sad, Mekase, 88 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. Sad. Betohem në Kuranin plot këshilla, se ti Muhamed thua të vërtetën. Por jobesimtarët janë mendjemëdhenj dhe kundërshtues. Sa e sa breza para tyre ne i kemi zhdukur. Ata kanë thirrur për mëshirë, por ka qenë vonë. Ata, mekasit, çuditen për ardhjen e një paralajmëruesi nga gjiri i tyre dhe jobesimtarët thonë, ky është magjistar dhe gënjeshtar. A mos kërkon ai që të gjithë zotat t'i bëjë një zot të vetëm? Vërtet që kjo është një gjë e çuditshme. Paria e tyre largohet duke thënë, mos ia vini veshin dhe qëndroni të durueshëm pranë zotave tuaj. Kjo është puna që duhet bërë vërtet. Këtë monoteizëm nuk e kemi dëgjuar në fenë e fundit, fenë e krishterë. Ky është vetëm një trillim i gënjeshtërt. Pse vetëm atij i është shpallur fjala e Allahut ndërmjet nesh? Po, ata dyshojnë në këshillën time, sepse ende nuk e kanë provuar dënimin tim. A mos vallë ata kanë në dorë thesaret e mëshirës së Zotit tënd, të plotfuqishmit, dhuruesit? Apo i tyre është pushteti i qiejve, i tokës dhe ç'ka midis tyre? Atëherë, le të ngjiten me litar në qiell. Grupi i tyre, mekasve, është vetëm një prej ushtrive të cilat do të shpartallohen. Edhe para tyre ka përgënjeshtruar populli i Nuhut, fisi Ad dhe faraoni, njeriu i hunjve ku torturonte njerëzit, por edhe fisi Themud, edhe populli i Lutit, edhe banorët e Ejketit, ata ishin vërtet ushtri të fuqishme. Të gjithë ata i quajtën të dërguarit gënjeshtarë, andaj e merituan dënimin tim. Kurse këta, mekasit, presin vetëm një britmë, fryrjen e parë të bririt që nuk do të pushojë. Ata thonë, o Zoti ynë, shpejtona pjesën tonë të dënimit para ditës së llogarisë. Ti duroje atë që thonë ata dhe kujtoje robin tonë të fuqishëm, Daudin, që përherë i drejtohej Zotit. Ne ia nënshtruam malet që bashkë me të t'i luteshin Allahut në mbrëmje dhe në mëngjes edhe shpendët e tubuar. Të gjithë i drejtoheshin atij. Ne ia forcuam mbretërinë dhe i dhamë mençuri e dijeni për të gjykuar. A e ke dëgjuar historinë e dy kundërshtarëve që hipën mbi murin e faltores së tij? Kur hynë te Daudi, ai u frikësua prej tyre. Ata thanë, mos u frikëso. Ne jemi dy kundërshtarë, një nga të cilët i ka bërë padrejtësi tjetrit. Prandaj, gjyko me drejtësi dhe mos u shmang prej së vërtetës, por na udhëzo në rrugë të drejtë. Njëri prej tyre tha, ky është vëllai im. Ai ka 99 dele, kurse unë kam vetëm një dele. Andaj më tha, ma jep mua atë dhe më mundi me fjalë. Daudi tha, Vërtet ai të ka bërë padrejtësi që të ka kërkuar delen tënde të vetme për ta bashkuar me delet e veta. Shumë bashkëpronarë i bëjnë padrejtësi njëri-tjetrit përveç atyre që besojnë dhe bëjnë punë të mira, por ata janë pak. Daudi e kuptoi se në të vërtetë ne e kishim vënë në provë atë, prandaj kërkoi falje nga Zoti i vet. Ra në gjunjë dhe u përul duke u penduar. Pastaj, ne ia falëm këtë e ai te ne do të jetë i afërt dhe do të ketë strehim të mirë në jetën tjetër. O Daud, Ne të kemi bërë mëkëmbës në tokë, prandaj gjyko ndërmjet njerëzve me drejtësi dhe mos shko pas dëshirave dhe tekave se ato të largojnë nga rruga e Allahut. Me të vërtetë për ata që largohen nga rruga e Allahut, ka dënim të ashpër, ngaqë e kanë harruar ditën e llogarisë. Ne nuk e kemi krijuar kot qiellin, tokën dhe çfarë ndodhet midis tyre. Kjo është hamendja e jobesimtarëve, prandaj mjerë jobesimtarët kur të hidhen në zjarr. A t'i trajtojmë njëlloj ata që besojnë e bëjnë vepra të mira dhe turbulluesit në tokë? A t'i trajtojmë njëlloj njerëzit e devotshëm dhe njerëzit e mbrapshtë? Ky Kuran është një libër i bekuar, që ne ta kemi zbritur ty, Muhamed, për të përsiatur mbi vargjet e tij dhe për t'u këshilluar me të mendarët. Ne i falëm Daudit Sulejmanin, një rob të mrekullueshëm. Ai i drejtohej gjithnjë me pendesë Zotit. Kur një pasdite iu paraqitën kuajt këmbëshpejtë, ai tha: Unë shfaqa dashuri më të madhe për pasurinë, kuajt, sesa për lutjen ndaj Zotit tim, derisa dielli humbi mbas malit. M'i ktheni ata kuajt. E pastaj nisi t'i presë me shpatë këmbët dhe qafat e tyre. Ne e vumë në provë Sulejmanin dhe vendosëm në fronin e tij një trup, por ai iu drejtua Zotit dhe tha: O Zoti im, më fal dhe më dhuro një pushtet që të mos e ketë askush pas meje. Me të vërtetë, ti je dhurues i madh. Pastaj, ne ia nënshtruam atij erën që të frynte me urdhërin e tij, andej nga të donte ai. Gjithashtu, ia nënshtruam edhe djajtë, ndërmjet të cilëve kishte ndërtues dhe zhytës në ujë, si dhe të tjerë të lidhur në pranga. Ne i thamë, kjo është dhurata jonë për ty, prandaj jep lirisht ose mos jep gjë prej saj, sepse nuk do të kesh kurrfarë llogarie për këtë. Me të vërtetë, ai te ne do të ketë vend të afërt dhe strehim të mirë në jetën tjetër. Kujtoje robin tonë Ejubin kur iu lut Zotit të vet. Me të vërtetë më ka goditur djalli me mundim dhe vuajtje. Ne iu përgjigjëm, bjeri me këmbë tokës dhe aty do të dalë një burim me ujë të ftohtë për larje dhe pirje. Ne ia kthyem atij familjen dhe dy herë më tepër, si mëshirë prej nesh dhe këshillim për mendarët. Ne i thamë atij, merr me dorën tënde një tufë thuprash e bjeri lehtë me to gruas tënde dhe mos e shkel betimin tënd. Ne e gjetëm atë të durueshëm, rob të mrekullueshëm. Ai kthehej vazhdimisht me pendesë tek Zoti. Kujto robërit tanë, Ibrahimin, Ishakun dhe Jakubin, të fortë në besim dhe largpamës. Ne u dhuruam atyre një virtyt të veçantë që ta kenë gjithmonë në mend botën e ardhshme. Njëmend, ata janë tek ne nga njerëzit më të mirë e më të zgjedhur. Kujtoje edhe Ismailin, Eljesain dhe Dhulkiflin. Të gjithë ata kanë qenë nga besimtarët e zgjedhur e të mirë. Ky është një përkujtim. Vërtet për njerëzit që ruhen nga gjynahet, ka kthim të mirë në botën tjetër. Në kopshtet e Adnit, dyert e të cilit janë të hapura për ta. Aty do të prehen e do të kënaqen me pemë dhe pije të llojllojshme. Pranë tyre do të ketë hyrie të dlira e moshatare që nuk shikojnë anash. Kjo ju është premtuar për ditën e llogarisë. Këto janë njëmend begati tona që nuk kanë të sosur. Kjo është kështu për besimtarët, kurse për njerëzit e pabindur do të ketë vërtet një kthim të keq. në xhehenem, ku do të digjen. Eh, sa vendqëndrim i shëmtuar që është ai. Kjo i pret ata. Le ta shijojnë ujin e valuar dhe të qelbët dhe të tjera mundime të llojllojshme të ngjashme me to. Ne do t'u themi prijësve të jobesimtarëve. Ky është një grumbull bashkë me ju. Nuk ka mirëseardhje për ta. Me siguri që ata do të digjen në zjarr. Pasuesit jobesimtarë do t'u thonë prijësve të tyre. Ah, ju mos paçi çlirim e as qetësi, ju na keni sjellë në këtë gjendje. E sa strehim i keq është ky. Pastaj ata do të thonë, o Zoti ynë, atyre që na e përgatitën këtë neve, dyfishojua dënimin në zjarr. Do të thonë, pse nuk po i shohim njerëzit që ne i quanim të këqinj dhe i përqeshnim, apo na kanë humbur sysh? Kjo do të ndodhë vërtet. Banorët e zjarrit të xhehenemit do të grinden ndërmjet tyre. Thuaj o Muhamed, në të vërtetë, unë jam vetëm paralajmërues. Nuk ka zot tjetër të vërtetë përveç Allahut, të vetmit, ngadhënjimtarit, zotit të qiejve e të tokës dhe të gjithçkaje që gjendet midis tyre, të plotfuqishmit, falësit të madh. Thuaj, ky Kuran është një mesazh i madh, e megjithatë, ju nuk po ia vini veshin atij. Unë nuk kam pasur asnjë dijeni për grupin më të lartë kur diskutonin mes tyre për krijimin e Ademit. Mua më është shpallur se jam vetëm paralajmërues i qartë. Kur Zoti yt u tha engjëjve, Unë do të krijoj një njeri prej balte. Kur t'i jap trajtë dhe t'i fryj prej shpirtit tim, përuljuni në sexhde atij. Të gjithë engjëjt së bashku u përulën në sexhde, përveç Iblisit. Ai u bë mendjemadh e një nga mohuesit. Zoti tha, O Iblis, ç'të pengoi ty që të mos përuleshe në sexhde para atij që e kam krijuar vetë me duart e mia? A mos u bëre mendjemadh, apo mendon se je nga të lartët? Iblisi tha, Unë jam më i mirë se ai, mua më ke krijuar prej zjarrit, kurse atë prej balte. Allahu tha, Atëherë, dil prej xhenetit. Me të vërtetë ti je i mallkuar dhe mallkimi im do të jetë mbi ty deri në ditën e gjykimit. Ai tha, O Zoti im, më jep afat deri në ditën kur do të ringjallen ata. Zoti tha, Në të vërtetë, ty do të të jepet afat, deri në një ditë të caktuar, kur i fryhet surit për herë të parë. Ai tha, Betohem në madhërinë tënde, se unë do t'i mashtroj ata të gjithë, përveç robërve të tu të sinqertë. Zoti tha, E vërteta është, dhe unë them vetëm të vërtetën, se do ta mbush xhehenemin me ty dhe me të gjithë ata që të pasojnë ty. Thuaj, o Muhamed, unë prej jush nuk kërkoj kurrfarë shpërblimi për këtë Kuran, e as pretendoj të jem diçka që s'jam. Në të vërtetë, ky Kuran është këshillë për tërë botën dhe ju me siguri që do ta merrni vesh të vërtetën shumë shpejt.